Kën zgjeth Ilir Shaqiri mes Donaldit dhe Romeos në Big Brother VIP. Shikoi shumë lart. I ftuar në një mision televiziv, Ilir Shaqiri u shpreh bindur se Romeo dhe Juli do të jenë në finale, ndërsa bëri dhe një krahasim mes dy binjakëve në lojë. Juli dhe Romeo janë finalistë pa diskutim, presim çfarë do të ndodhë. Juli ka një lloj ftohtësie dhe arsyetimi që mendoi se ngjason pak me atë timin, kurse Romeo filloi si Skoda, por po kthehet në Lamborghini. Ka marr hovë së fund, mi ka rritur figurën e ti, mënyrën e të folurit arsyetuarit, sepse nuk e filloj kështu, kurse ai tjetri, Donaldi, duke u kthyer mbrapsht në atë që është kujtesa ime për debatet dhe ndjesit, e shikoj shumë të kompletuar, shumë lartë, se sa Romeo, tha Iliri,